here are the Balkans. The countries that are found here are Montenegro, Albania, Romania, and the newest country is Kosovo. Teacher, can I ask you a question? Yes, please. Why didn't you stay in your country but you came here? What day is it today? It's 6th March 2019. Shtria se me ka rrët të gjithë njësë fshote. A dhe babi në dhe nënëna? Po, futur moqe. Zdua të jetë e pa nënën. Jetë të për me të regu.